Don Xhoni kapet të matme Era Istrefin duke u përqafuar. Reperi Don Xhoni dhe këngëtarja Era Istrefi janë parbashk në një video. Në një video që po qarkullon në rrjetet sociale dyshja. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. E këngëtarëve kosovarë të cilët janë të njohur për hitet e tyre, janë xhiruar në një mbrëmje ku shihen pas një veture duke u përqafuar. Don Xhoni deri përpara disa kohësh ishte në një lidhje me një model ruse, por tashmë ai është single. Në anën tjetër, Era Istrefi ka qenë hermetike për sa i përket jetës personale ndër këto vite.